Në fundin e vitit 1944, trupat serbo-malazeze e Macedone hynë në Gjilan dhe në të gjitha qendrat e Ana Moravës në Kosovë. Konsolidimi dhe marrja nën kontroll e pushtetit ushtarak dhe politik në këto zona u pasua nga zbatimi në terren i një projekti që synonte spastrimin e plot nga shqiptarët. Dokumentat rrëfejnë se shtabi jugoslav kishte planifikuar vrasjen dhe largimin e të paktën 50% të shqiptarëve për t'i hapur rrugë procesit të kolonizimit dhe sjelljes këtu të banorëve nga Serbia. Ajo që ndodhi në Gjilan e në të gjithë Ana Moravën nga nëntori 1944 e deri në muajt e parë të vitit 1945 shënon një nga tragjedit më rëndësishme, të frikshme e më pak të treguara në historinë shqiptare. Çfarë ndodhi në vitet 1944-45 në Gjilan e Rrethina? Si u masakruan disa mijë shqiptar? Ka studiues që e cilësojnë numrin e të masakruarve deri në 4000, të tjerë mendojnë se ai është më i madh, deri në 8000. Gjithçka ndodhi në pak muaj dhe çka e bën edhe më të dhimbshme të gjithë historisë është fakti se ajo ka mbetur gjithmonë në heshtje. Ne do ta risjellim fakte, dokumenta, dëshmi dhe të dhëna të forta për një histori që përgjaku këtë qytet, Gjilanin dhe të gjitha rrethinat e tij. Në 18 deri në 23 prill të vitit 1941 në Vjen, përfaqësuesit italian dhe ata gjerman, pasi kishin pushtuar në pak ditë Jugosllavin, dakordsuan hartën e re politike të Ballkanit. Kosova u nda në tre zona pushtimi, mes Italisë, Gjermanisë dhe Bullgarisë. Pikërisht këtë fundit, bullgarët morën në nënzotrim një pjesë të territoreve të Gjilanit, Vitin, Kaçanikun e Vjetër, rajonin e Preshevës, Kumanovës, Shkupit dhe Manastirit. Në zonën e pushtimit bullgar, shqiptarët keq trajtoheshin, vriteshin, obligoheshin të punonin punë vullnetare për nevojat e armatës bullgare të asaj periudhe kohore, dhe pikërisht në atë zonë lindën edhe celulat e para të Lëvizjeve Nacional Shqiptare në Kosovë. Nën pushtimin bullgar, shumë shqiptarë në këto zona u përndoqën, vranë apo u detyruan të largohen. Presioni ishte aq i madh sa shqiptarëve ju mohua shpesh edhe e drejta për të mbajtur plisin, i cili u zëvendësua në formë të detyruar me kapelen e zezë tradicionale bullgare. Dëshmijet drejt për drejt janë disa ndër dokumentat e kohës. Tashmë e din dhe vetë qeveria kombëtare se politika që ndjek qeveria bullgare kundrejt shqiptarve është farosja e tanfistit arbënor në dyert bullgare. Kjo politik bëhet me qëllim që të shtrëngohen këta vllaznit tan të mirë, me i lanun për gjithnjë votrat katra gjyshrore të vetat. Kështu bullgarët të mundën nesër me i tregue botës mbar një Kosovë bullgare, pa shqiptar, e dominume nga elementi slav.
Ky raport i dërguar nga Ministria e Punëve të Brendshme në ato të punëve të jashtme në Shqipëri pasqyron gjendjen në territorin e pushtimit bullgar në vitin 1943. Dhe ky dokument nuk është i vetmi. Ka shumë të tillë që faktojnë dhunën që ushtrohej mbi shqiptarët në këto zona. Në këtë tjetër dokument të marsit 1944, siç mund të lexohet në lëndën dhe të dhënat kryesore të tij, raportohet mbi torturat e ushtruara mbi shqiptarët në zonën e Gjilanit. Në Katundin Letovice, Rajnovce, Koratic, Shoskall, Rauvic, Rajnice, Zhinc, andej Kufirit, pas ka ardhur një fuqi prej 100 vetash kalorësh bullgar të dërguen prej Kumanove e të komanduen prej komandës gjermane për ndjekjen e komunistave. Mirë po kjo fuqi e shënuem e mësipër. Ka mbledhur të gjithë meshkujt në xhamia, si dhe femrat veças, dhe mandej kalorësit në faje janë shpërndatu e bo plaçk në përshtëpia, ku edhe kanë përdor rajet e rënda në meshkuj dhe një pjesë të femnave. Jo vetëm shtëpite këtyre fshatrave janë grabitur nga ushtria bulgare, por banorët u dhunuan aq shumë, sa si shtot dokumenti, mjaft prej tyre, u janë thyer edhe dhëmbët. Në këto kushte, vetëm nga kjo pjesë e rajonit të Gjilanit, të zotruar prej bulgarve, dokumentohet jenë larguar drejt zonave italiane të pushtimit, nga prilli vitit 1941, në prillin e vitit 1943, mbi 4.000 shqiptarë. Por ky ishte vetëm fillimi një periudhe të errët, që do ta çonte Gjilanin, ashtu si të gjithë Kosovën, nga pushtimi në ripushtim. Në 9 shtator të vitit 1944, Bullgaria kapitulon dhe tërheq trupat e saj nga zonat e pushtuara. Vendin e tyre për disa muaj e zënë trupat gjermane. Kjo zgjat deri në 16 nëntor 1944, kur edhe këta të fundit tërhiqen. Në Gjilan nga ky moment, hynë forcat serbo-malazeze e ato maqedone me një plan e projekt të qartë anti-shqiptar. Dhe në fund të ditës që po flasim 16 nëntorit, hynë njësitet serbe, e ngritën komandën e vendit, dhe më thonë në ushtarakët e vendit, dhe normalisht dhe parti Vlado Popović që ishte udhëheci partisë në Gjilan, ai i prindte krejt kësaj politike të shfarosjes e shqiptarve, bashkë me bashkëpunëtorët e tjerë, aty filloi ploja, dhe më thonë njerë në mbrëmje, fillun të arrestohen. E tash edhe para sulmit në Gjilan, janë bo vrasje. Jo pak. Por sidomos janë zedh njerëzit me autoritet. Për shembol, Esat Berisha, kryetari komitetit qendro, antari komitetit qendros lidhës ditë Prizrenit. Dhe gjitha ta degës lidhës Prizrenit që kanë qenë në Gjilan edhe në fshatra, ata mas marë janë marë edhe janë likvidu pa gjyqë. Zakonisht, për orës 2-4 mëngjezit jenë përshkatu edhe jenë hudhë për istikomet, gropat që kanë qelën nga prej okupatorit Gjerman-Italian për mbrojtjen e qytetit, jenë hudhë atje. Edhe jenë mlu atërë, ma shumë thot me borë se sa me dhe, disa edhe qenë i kanë barë kufomat e të ne. Kryetari i bashkisë së Gjilanit, Mustafa Natiku, i ardhur nga Shkodra, u ekzekutua në 17 nëntor. Të njëjtin fat pati Isak Gashi, Brestoci, sekretari i bashkisë, i cili kundështoi përdhosjen e flamurit shqiptar nga forcat serbe. Në të njëjtën mbrëmje, u ekzekutua gazetari dhe intelektuali Sulejman Ashkiu, po kështu edhe Esat Berisha, antar të lidhjes së dytë të Prizrenit. Lista është aq e gjatë sa bëhet e pamundur t'i përfshish të gjithë intelektualët që u vran brenda një nate në 17 nëntor 1944, përfshir edhe disa klerik musliman. Tortura dhe dhuna që ushtru sapo u futën në njësitet serbe
bëri që, do më thonë, gjitha ata që mendonin që nuk kanë bërë diçka të keqe dhe që ndruan në shtëpi, e psuan keq. Burgjet u mbushën, vrasjet ndodhin çdo ditë. Masakra e Gjilanit, mendoj unë, mbas edhe ka mbetur më pak e trajtuar si rezultat që nuk ka ndodhur një ditë caktuar apo në një vend caktuar, po brenda një orë ku prej 2-3 muajsh janë kryer krime në vende të ndryshme, në lokacione të ndryshme. Duke fshehur krimet në nënpetkun e kolaboracionizmit me forcat gjermane, ushtria serbe fillimisht përndoqi, vrau apo burgosi figurat e njohura në qytetin e Gjilanit, përfshir Parin në fshatrat e këti rrethi. Më pas masakrat ushtri në front të gjerë, duke përfshir popullsin kudo në qendrat e banuara. Në fakt pas këtij sulmi, fshihej një projekt famkeq politik, i hartuar për të gjithë Kosovën, që prej vitit 1937 nga akademiku serb Vaso Čubrilović. Në fakt në historiografinë shqiptare nuk është që është, domethënë, e trajtuar gjithanshëm kjo masakër, e vlen të përmendet që këto krime që janë bërë, domethënë, deri në shkallën e gjenocidit nuk janë bërë në mënyrë sporadike, po janë bërë me platformë shtetërore të, domethënë, të Serbisë. Kjo kryesisht duhet të parë dhe mbështetet në tezën e Vaso Čubrilovićit, e cili kishte ridizajnuar atë vitit 1937, ku kishte parapar shprenguljen e mos të madhe të popullsisë shqiptare, e ridizajnoi dhe paraqiti para shtabit qendror të ushtrisë nacional shqiptare, Titës dhe udhëheqësve të tjerë, para uznës që ishte Lëvizje Popullore e që udhëheqi nga Aleksandar Rankoviqi, dhe thot paraqet si platformë politike të ardhmen e Jugosllavisë së Re. Thelbi ishte që ata ishin shqiptarë dhe qëllimet ishin që në mënyrë shtetërore ta shpopullonin Kosovën nga elementi shqiptar dhe të sillnin, domethënë, në kolon dhe këtu, domethënë, të ndryshohet struktura etnike. Jugosllavia e Re, e paraqitur sipas projektit të Vaso Čubrilović, do të ishte një shteti pastër slav. Shqiptarët duhet të largoheshin dhe në të njëjtën kohë të shfaroseshin sistematikisht. Për të mbuluar gjithçka, akademiku serb propozonte që ky projekt të jetëzohej në një kohë sa më të shkurtër, mundësisht gjatë luftës. Tezën e parë, të paraqitur në vitin 1937, ai e projektoi sërish për ta ripropozuar në 3 nëntor 1944. Pavarësisht se ajo nuk u botua zyrtarisht, aplikimi i saj nisi menjëherë në formë më agresive në ato zona që bënin rezistencë, siç ishte Drenica, Mitrovica e po kështu Gjilani. Në fakt, rajoni Gjilanit, Kosova Lindore, ishte pararoje trojeve tjera shqiptare, përndaj edhe, në më thonë, nga pjesa Lindore, depërtuan brigadat Macedonë Bulgare dhe brigadat sërbe, dhe kanë kryer në këtë region, kanë kryer krime për faktin se, në më thonë, kjo pjesë rezistante dhe, dhe më thonë, ndër personalitetet kryesore të kësaj periudhe që i kanë bërë rezistencë për të mbrojtur teritoret shqiptare, ishin pa diskutim Mollaj Drez Gjilani, Sylle Zabrica e personalitetet tjera, Marem Feza e kështu me radhë. Si pas dokumentave, ushtria serbo-malazeze, ndryshe nga që kishte planifikuar, u thyet disa herë në betejat forta në rajonin e Gjilanit, në fshatrat e Karadakut. Por duke humbur ballë forcave shqiptare të rezistencës, ata gjithçka e shkarkonin tek civilët e pambrojtur. Thank you.
humbjet që i kanë pas në vijën e frontit, tash jenë hakmer ndaj popullatës pafajshme në për Karadag. Kështu që ku kanë zonë njerëz, në qoftë në për shtëpia, sepse me të mosat kanë ike dhe për shtëpive, edhe në rrugë kanë gjetë, në malë ku i kanë zonë, aty për aty i kanë pushkatu. Dokumentat, por më së shumë të rëfimet e dëshmitarve të kohës, identifikojnë fshatrat të tërë, ku vran 10 banor të pambrojtur. Një ndër masakrat më brutale u bën në fshatin Iseuk, ku 100 shqiptar nga mosha 15-16 vjeçare e deri në 75 vjeç u coptuan me thika e sopata. Askush nuk gjykohej dhe vrasjet e ushtrisë serbo-malazeze e Maqedone ran shpesh edhe mbi fëmijë. Fare të njom. Në këtë situatë terrori, dhe pasi kishin thyer në një betejë të fortë, brigadën e 7 Maqedone, mes krerëve të rezistencës shqiptare, nisi të diskutohej mundësia për të sulmuar dhe çliruar qytetin e Gjilanit. Dhe në fakt u pati në mesin e udhëheqjes së lëvizjes rezistencës nacionaliste, pati edhe debat, pati edhe disonancë. Vetë Mullah Idris Gjilani ishte kundër, i bindun se pushteti edhe mund të çlirohet përkohësisht, por nuk mund të mbahet. Të mirë po, udhëheqja më e re, do me thonë, nuk e dëgjoj këtë urdhën, dhe vendimi që u mor, do me thonë, me datën 21 të dhjetur, kaloj me shumicë votash, kaloj për të kry këtë sulm. Mullah Idrisi ka qenë kundra sulmit në Gjilan. Mirë po se kanë dëgju, i ka thonë që na në shtahim në Gjilan. Mirë po, me majtë Gjilanin nuk mujmë. Mullah Idris Gjilani, kreu i lëvizjes së rezistencës, ka lindur në vitin 1901 në fshatin Velekins, që sot quhet Idrizaj, pjesë e komunës së Gjilanit. Që në moshë të re, bëhet pjesë e Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, Krah Bajramcurit, Hoxh Kadri Prishtinës, Bedri Pejanit, Hasan Prishtinës e shumë të tjerëve. Ai ka qenë fetar, ama s'ka bo dalim në mes të feve. Prandaj del edhe me atë deklaratën e famshme, kemi tri fe, por kemi një adhe, një gju, një gjak. Për disa kohë, a i shërbeu si imam në xhamit të ndryshme, ndërsa në vitin 1938, u zgjodh antari kuvendit të djetarve në Shkup, apo e thënë më thjesht, antari kryesisë së bashkësisë islame, e cila administronte jetën fetare dhe arsimore të asaj pjese të viseve shqiptare. Lufta e dytë botërore e gjeti në pozicionin e myftiut dhe nën myftiut në nën prefekturën e Gjilanit dhe më pas si drejtues kryesor të shtabit për mbrojtjen kombëtare.
Në 23 dhjetor të vitit 1944, në orët e para të mëngjesit, forcat shqiptare vendosën të sulmojnë qytetin. Gjilani u shlirua, por kjo zgjati vetëm disa orë. Nga Prishtina dhe Ferizaj mbërritën për forcimet shumta, dhe nga këtu historia mori një tjetër rrjedh. Më nxes herët me 23 dhjetor, ka ora 5-6 sulmohet qyteti. Nga ana lindore, 3-4 drejtime. Forcat Maqedone e mbrojtëse që ishin në qytet tjera, ato organizohen për mbrojtje. Mirë po, nuk guxojnë as me pritë, por fillojnë të rrishën nga qyteti. Së bashku me ta të rrishën edhe forcat e politike ushtarake tjera të qytetit që kanë qenë. Të gjendur përballë sulmit të forcave shqiptare, ushtria Maqedone dhe e gjithë udhëqja politike dhe ushtarake serbe tërhiqen përkohësisht, por pa e lëshuar plotësisht qytetin. Disa orë më pas, diku në mesditë, në mbështetje të tyre mbërriten përforcime të shumta nga Ferizaj. Luftimet e ashpra u zhvilluan në disa pjesë të Gjilanit, të përqendruara rreth burgut, ku shumë shqiptar mbaheshin të burgosur. E po kështu, për rreth disa objekteve të tjera, të rëndësisë së veçantë. Në epërsi të fortë numerike, pas përforcimeve, ushtria serbo-malazeze e Maqedone i detyron trupat shqiptare të tërhiqen. Pikërisht nga ky moment, nis tragjedia. E tash, mas të rrëhjes, forcave të rezistencës demokratikë kombëtare në viset e Malsis, atë fillojnë vesh ditët ma të ashpra, ma të, si me thonë, ditët të merit që ka ndodhë në Gjilan, edhe në rrethin, në kritë rrethin e Gjilanit. Vrasjet i kanë bo edhe me mjetet ftofta, me që kanë, me thika, me bajoneta, edhe kanë vrasha, kanë mujten pushkatu, edhe mandeja të kufome i kanë gjujten rrethu më rrath qytetit. Madje për shembull në Gjilan kishte urdhres që shtëpit nuk u zënë të mbylleshin, dhe me thonë nuk u zënë të mbylleshin dyrt, aty mund të hynin, do të thonë mund të hynin forcat e kontrollit të pushtetit të ri në çdo kohë. Të gjithë zemërimin e mbledhur si pasojë humbjeve në betejë, nga jo e Kikës, në Karadake, Gollak, ushtria serbo-malazeze e Maqedone e derdhën mbi banorët e pambrojtur në qytete kudo. Thuhet se e gjithë zona, nga xhamia e madhe e disa qindra metra më tej, u mbush me kufoma shqiptarësh në atë natë të errët e të acart të 23 dhjetorit 1944. Po, në bazë të gjiturave dokumentacionit e kohës, thuhet se vetëm në qytetin e Gjilanit, brenda një periudhe kohore, vranë mbi 1000 civil shqiptar, në Preshevë mbi 600, do thotë flasëm për qytetet, ndërsa nuk ka fshat të rajonit të Gjilanit, Kamenicës dhe Vitis, që nuk i ka së paku 10 e tutje të vranë në atë periudhe kohore. Pastaj kishte një urdhër pas luftimeve të 23 dhjetorit që asnjë shqiptar nuk mund të dalë, domethënë pa leje nga qyteti i Gjilanit dhe asnjë shqiptar nuk mund të hyjë në qytetin e Gjilanit pa leje. Ka qenë të mërshme. Prej kufomave s'ke mujt ka hec, ke vyt mishkel kufomat tani me lëviz.
faktikisht asë një nuk ka dalë para gjyqit. Por të gjithë janë likvidu pa gjyq. Profesori Aliriza Selmani ka mbledhur në mënyrë të vazhdueshme dëshmi për këtë ngjarje. Duke qenë se dokumenta shpesh nuk mbaheshin, apo zhdukeshin nga autoritetet slave, për të mos lënë gjurmë të shkruara, të masakrave, rrëfimet e dëshmitarve, janë thelbësore në rindërtimin e historisë në ato javë të përgjakura. Dëshmi shumë të rëndësishme, si pas profesori Selmani, janë ato që ka lënë pas ish komandanti brigatës së 7 partizane të Kosovës, Shaban Haxhia. Ky i fundit mbërriti në Gjilan në 23 dhjetor 1944, disa orë pas përfundimit të betejës, dhe me njëherë u përball me tragjedinë që po ndodhte me civilët, rrugëve të qytetit e fshatrave të rajonit. Ai e kuptoi me njëherë se kjo nuk ishte as pak të bënte me ndalimin e kolaboracionistëve, si shtrumbetohej nga autoritetet serbe. Madje, pati një përballje të fortë me një tokë ushtarësh maqedon, të cilët po shoqëronin rreth 120 rinj shqiptar drejt burgut të Gjilanit. Ka dëshmi të shumë të sidomos komandanti brigadës të Shaban Haxhia, kur vjen, me të forta prej Prishtinës, a i habitet, kur delë të të mramje mas mlevjes, isha 120 i këshim marë, i këshim pru krejt në klina e krejt dafën, ku e to kom t'ju pikë shën gjak, thotë u nervëzova ashtë shumë sa i ornova këta, mi këthim rapa i mora dhe i këthevën për shpite tyne. Si pas të dhënave, komandanti brigadës së 7, Shaban Haxhia, u pengua për çdo vendimarrje të mëtejshme, përfshirë komunikimin me shtabin operativ në Prishtinë. Me njerë kundrej ti, erdhi urdhri për t'u larguar nga Gjilani, dhe pavarësisht se me të kthyer, raportoi gjithçka në shtabin qendror në Prishtinë, duke kërkuar ndaljen e genocidit ndaj shqiptarve. Asgjë nuk u bë. Kërkesa e tij mbeti vetëm e tillë. Që prej nëntorit të vitit 1944, ushtrive serbo-malazeze ju bashkëngjitën pas një amnistie, edhe çetnikët e Draža Mihajlović. Madje si pas të dhënave, vrasjet më brutale në këtë periudhë janë bërë pikërisht prej tyre. Shumë masakroheshin rrugve e shtëpive, të tjerë burgoseshin në burgun e Gjilanit, që si cilësohet nga dëshmitë shumta, u kthye në një therrtore të vërtet, ku çdo ditë kasapana nuk ishte të ndalur. Ishte godina e oznës në qytetin e Gjilanit, drejtorisë së mbrojtjes popullore, apo asaj që më pas u kthye në UDB-n e frikshme. Pikërisht këtu janë sjell me mira e mira shqiptar, shumica e të cilëve nuk dolën më të gjallë. Kjo është godina ku ndodheshin zyrat, poshtmi ndodhej burgu, dhe nga dëshmitarët theksohet se në periudhën kur këtu kryeshin masakra, autoritetet slave paguan njerëz të caktuar për rreth godinës për të bërë sa më shumë muzikë, si formë kjo për të mbytur zërat e njerëzve që masakroheshin në këto ambiente. Është e vështirë të vish këtu dhe të mos ndjesh dhimbjen, mos ndjesh historinë, mos ndjesh një lloj thirrje të shpirtrave të njerëzve që duket sikur ende thrasin për tek këtyre mureve.
Në dhomën 4x4, ku më futën mua, ishte rreth 20 qytetar, të cilët i kishin marrë atë ditë nga shtëpitë e tyre. Ishin të rrahur, të dërmuar, të friksuar. Në dhomë u bën 40-45 vet, por nuk vonoi dhe filluan të na paksojnë. U hap dera i qelisë dhe një ushtarak thirrri emrin e parë të një fshatari të pashëm. Por sa doli në prag të derës, dy ushtarë në të djath dhe në të majtë të derës i sollën bajoneta, brinj më brinj. U dëgjua zhurma e bajonetave kur takuan në trupin atij burri, i cili nuk bëri zë, vetëm u rrëzua jashtë derës. Sa njerëz kanë hyrë këtu, për të mos dalë më kur? Askush nuk ka të dhënat të sakta, por në ato ditë të fundit të vitit 1944 dhe filimit të 1945-ës, siç dëshmohet, karvani i shqiptarve, kryesisht të rinj, që silleshi në këtë vend, në Gjilan për t'u vrarë, ka qenë i pandalshëm. Gjithçka ishte në duart e Oznës, drejtorisë së mbrojtjes popullore, e cila u dhiqej nga një anti-shqiptar tjetër i madh, Aleksandër Rankovic. Qelit e këtushme nuk mjaftonin, ndaj si shërfejnë dëshmitarët, ato mbusheshin dhe zbrazeshin në mënyrë të vazhdueshme. Gjatë ditës, britmat e njerëzve të torturuar e më pas të vrarë në format më sadiste të mundshme, ndiheshin me vëshirësi për shkak të muzikës që bënin përballë kësaj godine, njerëzit e paguar nga autoritetet. Por në mbrëmje ato nuk mund të mbyteshin, dhe sipas dëshmive të mbledhura nga profesori Ali Riza Selmani, klithmat ndiheshin në një zonë mjaft të gjerë të shtëpive përreth, dhe jo vetëm kaq. Hallaj me thoshte se në ato ditë merri, nuk mund të flinim nga klithmat e atyre që mbyteshin atë burg. I mbyllnim dritaret me jastëk, që sadopak të amortizonim zhurmën. Kam qëndruar 5 javë në burgun e Osnës, që nga dita e parë, në 23 dhjetor, kur më sollën të alivanosur pas rrahjes, po atë nat, u mbush për plot o burri burgut me njerëz që mbanin plisa në kokë. Pas dite, filluan të thërrisnin me emra, duke u thënë se do të shkonin në shtëpi. Mirë po gjatë natës, të shtënat e mitralozit dhe automatikut nuk pushonin. Prit ma zëra shë thirrjesh dëgjoheshin nga disa. Edhe tash shtrohet pyetja, një pjesë i kanë shënu emrat. Unë e mendoj se jo të gjithve. Se i kanë marrë ashtu, fshatë, si kanë mujtë. Dikur i kanë shënu me emrën, dikur së shënu. Mirë po edhe atë emrat që i kanë shënu, sa ku marrë informata, Ozna i ka shduk ato. Ato dhana, dokumentet i ka shduk. Shumë xhamine për fshatra u kthye në vende ku shqiptarët më parë mbylleshin dhe më pas vriteshin. Një fakt i tillë është verifikuar edhe në këtë xhami në fshatin Pozheran, mes Gjilanit dhe Ferizajt. Dhe ky nuk ishte një rast i izoluar. Shumë vende të shenjta u ngjyen në gjakun e civilëve në mjaft prej qendrave përreth Gjilanit dhe të gjithë këtij rajoni. Nuk pati fshat në fakt i cili nuk u sulmua nga trupat serbo-malazeze e Maqedone. Katër banor thuhet se u vranë në brëndësi të xhamisë në fshatin Pozheran, ndërsa 16 të tjerë u dërguan në burgun e Gjilanit për të mos u kthyer më kurrë. Fshatrat të tërë patën këtë fat tragjik, aq sa është e pamundur ti rendisësh një për një. Fshati Llashtic ndodhet vetëm 9 km nga Gjilani dhe në atë kohë pati të paktën 26 ekzekutuar brenda pak javëve, një pjesë të cilëve nuk dihet ende ku prehen.
I kanë bërë këtë jam 17-18 vjeç. Me është një afër 30 e janë. Afër 30. Shumicës tyne nuk e dhjenë varët. Disa e përshkatur në Gjilan, disa e më janë vra në luftën afër vrajës atje. Në hëmë veç disa nuk dhjetë asë shenjë, asë varë, asë kërë. Varët që kanë përshkatur në masakrën e Gjilanit. Nuk ju dijen varët, sepse ata kanë varrosur në varreza masive ku dijen objektet, përmi varreza sot janë ngrit objektet. Osht pompa benzinës, osht burgu, janë disa objekte tjera, përmi varrezat masive që kanë përshkatur. Kejt e tri janë këta, kejt e tri janë konë. Një unë i bili 17 vjetë, i feju më konë, se përpare në feru, tani 2-3 vjetë, a për kuptanë. A një unë i 17 vjetë i ka pasë që ju përshkatu këtu. Këtë një konë tri. Flitët që kërkush i kërra omë, kur farë. A s'ka orë me pyta, a s'ka orë, kërkush. Barimi tyre është bërë në forma e mënyrat të ndryshme. Shpeshherë gjindeshin njerës të vrarë pranë lumejve, të vrarë me thika, me qekiqa, e format të ndryshme, të thëtë mënyrat më të vrashnë që ka ushtuar pushteti Jugoslav në atë periudhë kohore. Kryesisht janë dëshmi të dëshmitarëve të mbijetuar, cilët madje kanë bajt edhe pozita në atë kohë. Për shembull është një pjestari e Komitetit Partisë Komuniste për Gjilan, pra Komitetit Lokal për Partisë Komuniste për Gjilan, i cili, Vesel Recepi, i cili e pohon se në Gjilan, në fund të 24-tës dhe fillim të 25-tës janë vrarët 4500 shqiptarë. Për Lepnica është një tjetër fshat shumë afër Gjilanit, i cili pësoi një mësymje masive në ditët e para të janarit 1945. Ushtria serbe, një pjesë të banorëve më parë mbylli në mjediset e xhamis, e më pas i shoqëroi për në burgun e Gjilanit. Vlen për t'u përmendur fakti se veç burgut kryesor, shumë ambiente të tjera në qytet u përshtatën si të tillë. Në veprën e detajuar të autorit Shefki Bajrami, dëshmohet si undaluan e më pas suvran, mjaft intelektual e njerës të njohur të Përlepnicës. Mulla Ramizi ishte një prej tyre, i cili u vra së bashku me djalin e ti, Refikun, edhe Mulla Hyseni, një tjetër klerik nga ky fshat, u masakrua në të njëjtën ditë, 7 janar 1945. Dy vëlezrit, Shefki dhe Kadrin Uhiu, gjithashtu u masakruan. Në Shat Ibrahimi, ishte fare i ri kur u vra, duke lënë jetim djalin e ti, 1 vjeç e gjysmë. Si pas të dhënave në këtë fshat, u vran 25 banor, masa dërmuese të cilve, ende nuk u dihet varri. Sigurisht të gjitha të dhëna statistikore, duhen marrë me rezervë, sepse të tilla të sakta nuk ka. Numri i fshatrave është shumë i madh dhe i pamundur për t'i përfshirë të gjithë, ashtu si historitë njerëzore, që edhe sot rënqethin për dhimbjen që transmetojnë. Aja s'ka varës, din. Nuk din varët. I kanë vra, dikur shtot në Popovic, dikur shtot të parki, aqe të monopoli atje, aqe i kanë vëros. Me lese, me kere i kanë që vrant, kër i kanë lërgu prej rrugëve prej, apo këpto. Rrugët e qytetit dhe të fshatrave umbushën me banor të masakruar. Madje, si pas dëshmitarve, autoritetet nuk lejuan për ditë të tëra zhvendosjen e trupave. Më pas, një pjesë e tyre u morën nga familjet, ndërsa shumica u hodhën gropave në varre masive ku prehen ende edhe sot të pazbuluar. Në arkivën e Ministrisë së Punëve të Jashtme në Tiranë, ruhet ky raport i vitit 1959, ku dokumentohet në mënyrë zyrtare një pjesë e krimeve të ndodhura në zonat të ndryshme të Kosovës, gjatë periudhës 1944-45,
me së cilave edhe në Gjilan. Gjatymjes së forcave titiste në Gjilan, për të dytën herë, janë përshkatuar mbi 1000 persona shqiptar. Në Skëndera janë gjetur 250 mbytur, me sopata dhe bajoneta. Kurse në Katundin Prekaz, janë përshkatuar 18 vetë. Afër Prishtinës, në vendin e quajtur Tomboce, janë përshkatuar më tepër se 200 vetë, kurse për një ditë, në qytetin e Prishtinës, janë përshkatuar 70 vetë. Në Mitrovic, kur ka hyrë Brigada e 6 e Kosmetit, janë përshkatuar për mbi 2000 vetë prej qytetit e katundeve të afërta. Në Vuçitern, brenda në qytet, janë gjetur për mbi 400 vetë të vrarë e të therur me bajoneta, dhe pastaj i kanë fshehur në plera e gropa të ndryshme. Këto dokumenta të përfshira, edhe në veprën e historianit të ri Haxhi Ademi, dokumentojnë masakrat e mëdha të kryera, edhe në Tetov, Gostivar, Shkup, Pej, Kërçov e mjaft zonat të tjera. I njëjti dokument është bërë publik në Shqipëri edhe në vitin 1965, kur këto shifra janë cituar në një referat të mbajtur në Ministrinë e Punëve të Jashtme nga Meleq Babani. Sigurisht këto janë të dhëna që dëshmojnë dhe konfirmojnë numrin e madh të vrarëve në të gjithë këto territore shqiptare, por ato nuk mund të konsiderohen plotësisht të sakta. Kjo sepse shumë prej masakrave të kryera në atë kohë në fshatra ka qenë e pamundur të pasqyrohen dhe dokumentohen saktësisht. Vetëm në Gjilan, siç qartësohet në dokumentat e mësipërme, janë pushkatuar 1000 shqiptar. Por sipas studiuesve historianëve, nëse përfshihen të gjitha qendrat e këtij rajoni, për periudhën nëntor 1944, korrik 1945, numri tyre real shkon disa fish kaq. Për disa ditë ka qenë shtetërrethim dhe trupat e dvranëve me ditë kanë ecë nëpër rrugët e qytetit. Deri dikur vonë vjen urdhni që kush me kerrë, për shembull edhe prej familjes tonë, i kanë urdhëruar me dalë me mbledh nëpër qytet, edhe me qu, me qetë nëpër ato gropa për rreth qytetit. Janë bartë atje, ka qënë acarë dimër, se mujtë fundi vitit 24 dhe mujtë e parë vitit 25, atëherë janë bërë dhe dimë në tashpra. Kështu që si thash ma parë, shumë prej tëne i kanë mlu, ndashta ma shumë me barë se me dhe, edhe qenë ti kanë barë të kufoma të tëne. Nuk është folë, asë historianës kanë gudzu. Nashta kanë shkrua dhe në për libra ilegale. A haptas, çdo kush që ka folë diçka, ja e kanë përshkatu me në rënë, ose e kanë burgos 15-20 vjetë më. Qashtu, si Srebrenica. Mirë po, Srebrenica prapë, dhe më thonë, po aktualizohet në përbot, a masakra e Gjilanin nuk aktualizohet. O da është më aktualizu kjo. Studiues e historian, në këtë pikë kanë qëndrime të ndryshme. Një pjesë mendojnë se numri të masakruarve në Gjilan e Rrethina në këtë periudhë është rreth 4.000-4.500. Të tjerë e cilësojnë këtë shifër më të madhe, mbi 8.000. Fakt mbetet se të dhënat e sakta dhe të dokumentuara mungojnë. Asë kohë, rrethi i Gjilanit përfshinte edhe komunat e tanishme të Vitis, Dardanës, Artanës, Preshevës, Bujanoc e deri Kaçanik. Këto ngjarje jo vetëm nuk mund të hetoheshin atko, por deri në vitet 90 në Kosovë nuk mund të flitej për këto masakra. Mendohet se në mes vitet 1944-45, në të gjithë trojet shqiptare të mbetura nën Jugosllavi, duke përfshirë edhe masakrën e lahtarshme të Tivarit, janë vrarë në forma të ndryshme rreth 47.000 shqiptarë të pafajshëm. Ende edhe sot, këto masakra pasqyrohen shumë pak.
statistikat e plota, zyrtare, mungojnë. Dëshmitarët e drejt për drejt, ata që kanë ndjerë e prekur nga pranë, ato muaj të përgjakshëm, me zviteve 1944-45, po mbyllin sytë. Dhe nëse ne vetë nuk i faktojmë të histori, nuk i rrëfejmë, çfarë duhet presim nga tjerët? Nëse ne nuk shpluhurosim historinë tonë, askush tjetër nuk do ta bëjë për ne. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.